אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה. אסלאמו עליכום ורחמתullahi וברכתוהו. Të dashur shikues, mirë se po takohemi. Sot me lejet Zotit do të mësojmë një shkronjë të re. E ajo është shkronja S. Më parë kemi mësu një shkronjë tjetër S. E sot do të mësojmë një shkronjën tjetër, faktikisht shkronjën S. Çka po donë me thonë? Që në gjuhën arabe pas kemi dy tinguj të përafërt. Dy shkronja të përafërta. Më parë ka qenë shkronja Sin, që ka qenë shkronjë e lehtë, ndërsa sot do të mësojmë shkronjë sadë, që është shkronjë e rëndë. Dhe gjenim, Julius, për vëmendje, kur shkronjë sadë ndodhët e vetme, ka këtë formë. Është shumë simpatike, është shumë e bukur për me shkru, fillojmë nga këtu, shkojmë lartë, këthejhemi dhe vazhdojmë tutje. Forma e saj e fillimit. Shishani Ullës, jemi nga këtu, kështu dhe kështu. Në pastaj shovim se si është forma e saj e mesit. Një vizë që do në të thotë këtu jemi duke e vazhduar shkrimin ton, më pastaj bëjmë shkronin së dhe këthejmi prapa të ku ishmi në resht. Dhe forma e saj e fundit është kja, që në gjon formës e saj të vetme dhe të mesit. Pjesën e parë e bëjmë sigur kja e mesit dhe pjesën e fundit e mbarojmë sigur kja e vetme. Keni qarë dhe këtu? Vazhdojmë tutje dhe shovim shkronjën S. Si na vije e vokalizuar me fetha. Kur shkronja S, sad ka fetha, atë duhet të lexojmë sa. Provani? Sa. Shqo? Sa. Ha? Sa. Sa. A. Jo o, po a. Sa. Sa. Shkronja sad, kur na vije vokalizuar me kesra. Gjitha format e saj, atë duhet të lexojmë si. Atë duhet të lexojmë si. Atë duhet të lexojmë si. Sa, si. Sa, si. Shkronja së. Kur është e vokalizuar me dhamme. Në të gjitha format e saj, atë duhet të lexojmë së. Duhet të lexojmë së. Sa, si, së. Shkurt. Sa, si, su. Shkurt. Sa dy tonë, ha? Sa dy takte, ha? Jo. Sa një takt. Sepse nuk janë të gjata, nuk janë vokale gjatë. Sa një takt. Sa, shkurt. Ndërsa, këtu dhe shofim se si zgjatët aje. Vazhdojmë dhe shofim shkronën sadë se si na vije me tenvinin en. Përmenëm që në fillim shkronja S, është shkronje e rëndë. Qëfar dënë të dhëtë? Tenvini en mbi të ledzohet an, dhe e tëra duhet të ledzohet san. A mundet marrë me tenvinin en? Forma e saj e vetme? Po, mundet. A mundet marrë forma e saj e fillimit me tenvinin en? Po, por kemi thënë, natyrshëm duhet të vije edhe
Elifi i vetëm pas terminit en. A mundet më ardhë forma e saj e mesit me tenvinin en? Po, mundet më ardhë. Por, sin këtu përmenëm natyrshëm, pas tenvinit en, gjithherë du të vije edhe elifi i vetëm. Këtu s'ka ardhë për arsye se s'pranën lidhje. A mundet më ardhë tenvini en, shkronin së të fundit? Po, mundet më ardhë, por se natyrshmëria kish me qenë këto dyja, me qenë të vokalizuara me tenvinin en. Shkojmë tuti edhe shofim shkronin së, me tenvinin in. Si le dzot? Sin. San, sin. San, sin. Jo, sen, sin, sepse ka qenë sini. Kjo, san, sin. Sin. A vje forma e saj vetme me tenvinin in? Po. A vje forma e saj e fillimit me tenvinin en nas një rast. Po e mesit, a mundet me ardhë? As njëherë nuk mundet me ardhë me tenvinin en. Po, forma e saj e fundit, a mundet me ardhë me tenvinin en? Mundet me ardhë. Në vazhdim shofim, sinin, sodin me tenvinin un. Si du ta lexojm atë? Sun. A mundet me ardhë forma e saj e vetme? Po, gjithsesi. Ndërsa forma e saj e fillimit nuk mundet me ardhë me tenvinin un, sikur se s'mundet me ardhë forma e saj e mesit me tenvinin un. Por detyrimisht, ajo du të jetë në formën e saj të fundit e ndonjëherë pranohet të jetë edhe e vetme. Edhe tenvinat shkojnë shkurt. Në mënyrë të detyruar, du të jenë shkurt. Kemi të kjarë dhe këtu? A mu me vazhdo të tje? Shofim vazhdim shkronjen së, e vokalizuar me damme, dhe pasaj në vije vavi pa kur farshenje e cila në e bën me ledzu vavin. Me këtë rast formohet vokali i gjatë u në shkronjen së. Dhe këtë e lexojmë su, su, veç dhe gjeni, su, jo, su, as su, për su. Vazhdojmë tutje, shkronja së, e vokalizuar me kesra, dhe pasaj në vije ja, pa pika, pa vokale, pa as gjë, që e bën të lexohet shkronjen J, mbi të formohet vokali i gjatë i, që do t'a lexojmë si. Kjo ishte su, kjo si, gjatë. Në rast se shkronja së është e vokalizuar me fetha dhe pasoj zakonisht na vjen elifi, pa kur farsheje, atëherë na formohet vokali i gjatë a, që mbi shkronjën e së lexohet so. Dëgjoni? So. Hë. So. Për mi sin ishte sa. Kur kemi pas? Kjo ka qenë sa, kjo so. Për arsye se është shkronjë e rëndë. So, gjatë. Do të jetë gjatë sa dy takte. Sa e në dy takte? Ose sa i lexon dy shkronja të vokalizuara. Qoftë me fetha, qoftë me kesra, qoftë me dhomme. Për shembull sa thu sa, si, kjo një takt, edhe kjo një takt, atëherë e zgjatë A, apo I, apo U. Jemi të kjarë dhe këtu? A mu i me vazhdo të tje? Bukoshëm. Shkronja së. Kur ka sukun? E kemi potencu të gjithë se cila shkronje, sukuni nuk mundet me ardhë në fillim të fjales, pra i do të vije në mes ose në fund. Kemi bo tradit me qitë elifin me fetham.
Për me qenë ma letë, si du të lexojmë es natyrshëm, es, nuk du të themi es, por nuk du të krijojmë tingullin ë, esë, në asnjë mënyrë, por es, natyrshëm, es. Nëse i thua dhe as, nuk e prish punë. Shohim tutje, shkronin së. Kur ka të shtidin, si për dhe ne kemi marë shambullin e vokalizuar me fetha. Es-sa. Es-sa. Do të qëndrojmë në shkronje. Nësë një mënyrë në vokal. Të gjdo shkronje kemi ri për sërit. Es-sa. Es-sa. Bukur. Nëse dëshirojmë pika e fundit në lidhje me shkronjën në së, të formulojmë fjallë dhe në nevojitët që fjallën të anisi me shkronjën në sëdë, atëherë duhet të jetë forma e saj e filimit. Po në ndërkohë jemi të formulu fjallën dhe në duhet me vazhdu fjallën me shkronjën në së, atëherë marim formën e saj të mesit. Dhe nëse në fjallë, varsirë se në cilën fjallë jemi, në duhet për me përfundu me shkronjën sadë, marim formën e saj të fundit. Dhe forma saj është nëse vokalizoj me fetha, kesra, dhëmë, kësi, sui. Dhe gjeni mirë, sa, si, su. Edhe njerë, sa, veç dhe gjeni, si, su. Shkurt, shkurt, gjithë se cila ka një takt, sa, si, su, ka një takt. Ndërsa kjo ishte detyrimisht gjatë, detyrimisht shkurt, detyrimisht shkurt, detyrimisht shkurt, edhe detyrimisht shkurt. Ka diçka të paqartë në lidhje me shkronjën sadë? Jo. Keni ndonjë pyetje? Jo. Nëse s'ka diçka të paqartë, atëherë, na muna me fillu edhe me lecu. E në të gatshëm? Hajde, amartë lutëm. Sa, si, su. Bukur. Si, sa, su. Bukur. Sa, sas. Sas. Bukur. Es. Ashtu? Es. Es. Masha Allah. Bukur shumë. Minire? Us. Bukur. Esu. Bukur. Sri. Bukur. Son. Masha Allah, Masha Allah. Bukur shumë. Nida. Wa sa la. Sa ha ha fen. Bukur. Na sa ra. Masha Allah. Sat ran. Bukur. Sel. Shumë bukur. Masha Allah. Gazim. Ba si re. Sa re. So ma. So sa, shkurt. Sa, le, ha, ha, saj, dë. Bukur shumë, shumë bukur. Albana? Je, si, fën. Je, si, fu. Je, si, fë. Ashtu? Sa, me, dë. Sa, di, ku. Su, du, rë. Je, su, dë. Bukur shumë, Albana. Mund të vazhdo shenis? Hajde të lutëm. Fë, sëllë, sëllëmën, sëmën. Masha Allah. Sëllë. Masha Allah. Muslih. Shumë bukur, shumë bukur, shumë bukur. Nida? Sëllë, sëllëfe, jë, sëllë, sëllëmën, sëllëm. Masha Allah, bukur shumë. Keni një pyetje në lidhje me shkronjën sadë? Jo. Masha Allah, shumë bukur. Të ndëruar shikues, kjo ishte shkronja Sad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.